Policia Lezhës ka arrestuar sërish 50-vjeçaren Vera Preka, të cilës me 19 nëntor ju gjetën 1.2 kg kokainë të fshehur brenda lavatriqes në servisin e ish-bashkëshortit të saj në ishull Lezhë, të cilin e kishin përshtatur dhe si banes. Ndalimi i Prekës erdhi pas ndryshimit të masës së sigurisë nga gjykata apelit në Shkodër, e cila rrëzoi vendimin e gjykatës së shkallës së parë në Lezhë, që kishte vendosur masën e sigurisë arrest në shtëpi për 50-vjeçaren. Ky vendim ishte apeluar nga Prokuroria Lezhës dhe pas shqyrtimit të çështjes apeli Shkodrës pranoi kërkesën e organit të akuzës, i cili referuar provave të paraqitura nga policia, kishte kërkuar arrest me burg për Vera Prekën. Kjo e fundit është vënë në akuzë për prodhim dhe shitje narkotikeve kryer në bashkëpunim, pasi gjatë një operacioni policor të koduar stacionin në servisin e ish-bashkëshortit të saj Ded Marvukaj, të cilin gruaja kishte përshtatur si banes për të jetuar vetë, u gjetën dhe sekuestruar 1.2 kg kokainë dhe një peshore elektronike. Në lidhje me këtë çështje, që për 19 nëntorit të shpallur në kërkim dhe pronari i servisit Ded Marvukaj, i cili rezulton të jetë i dënuar më parë edhe për vjedhje.